Klubi i Vllaznis ka njoftuar sot zyrtarisht se zëvendësuesi i Jonos në pankinën e klubit do të jetë trajneri Hysen Dedja. Shkodranët kanë rikthyer në stol trajnerin me të cilin në vitin 1998 fituan titullin në Superligë, ndërkohë që tani pretendojnë të shpëtojnë sezonin pasi rrezikojnë të luajnë në play-out. Në prezantimin e tij te Vllaznia Dedja u shpreh: "Ku kam marrë dje telefonin e suatlicit, Licit pra administratorit, kam Pranpos një emocion shumë të madh." se kur të vish në Shkodër është një përgjësi e madhe. Kontrata jeme është, si shkam bisedu, të të tjavë, zë bashku me kupën, dhe të jemi në drejtimin e vlasnis. Sa ka ishë lajmet të tjera interesante vinë nga Shkodra për vlasnin, si që duket edhe në këtë dokument, kompanija e famshme japonese Fujifilm ka shprejur interesimin për bjerë në aksioneve të klubit, që nuk pëkallon as pak një moment të mirë edhe pas rikthimit në Super League. Distributori kësaj kompanije në Shqipri, Alban Gjaferi, i ka dërguar një kërkes zyrtari kryetarës e bashkis Vëltana Ademi, ku të regon disa arsye përse kërkon të blev laznin. Në të thuet së është biseduar me tifozët, grupet e interesit si bizneset, presidentin e fëshëfës, të cilët i kanë sugjeruar bljere në aksioneve të klubit, me shëllim klimin e vlaznis në një ekip kompetitiv dhe të sigur nga ana financiare. Kjo kërkes i është dërguar gjithashtu edhe këshillit bashkiak të qytetit, ndërsa në të bënd të edhe objektivat. Lajme vinë edhe nga kampi i partizanit ku trajnjeri Sërmani është në rezik serios pas pes umbjeve radhezi në kampionat, që e ka ndërguar ekipi në play-out, që do të thotë se si në rase kampionati përfundon këtu, të kush do të masin forcat me një skuadrë të kategorisë së parë për të mos zbritun nga kategoria. Përsa i përket Sërmanit, burime bëjnë me dje se është të vështirë që a të largot, pasi me 4 janar firmosi një kontrat 2.5 vjeqare që cilësohet a gjatë në Superligën Shqiptare. Në këto kushte, po të që italianit të binde të jabë dorheshen, por gjasat më të mëdha janë që të mbeste partizani. Jave të ardshme, Superliga do t'i luaj pa efe të Covid-19, pasi klubi i bëllisit ka njoftuar sot se Shardaku, futbolisti infektuar 7 dit më par, ka dal negativ në testin e dytë.